Sindikata e Bashkuar e Arsimit, sindikatat e policisë, të shëndetësisë, të zjarfikësve dhe të doganës ka nisur kërkesë të përbashkët përmes institucionit të avokatit të popullit, që ky institucion t'i drejtohet gjykatës kushtetuese me kërkesën që të hiqet masa e pezullimit të ligjit për paga. Ne u takuam edhe po takuam e vazhdimisht, ne e bëm edhe një shkresë bashkarisht drejtuar kushtetuesës me të njëjtën kërkesë, pra që të hiqet pezullimi me kërkesën tonë që të filloj se implementuar i ligji për pagat dhe kushtetuesja pastaj të godet të bëj vretje në pikat që nuk janë kushtetuese me shpresën se Parlamenti i Kosovës, deputetet që e kanë orë tani, gradualisht do t'i përmirësonin ato lëshime dhe në këtë mënyrë besoj që të gjithë do të ishë të kënaqur pjesërisht apo plotësisht. Si pas kryetarës së sindikatës së policisë së Kosovës, Valbona Kamberi, kërkesa për heqjen e masës së pezullimit të ligjit të pagave ka të bëjë me mirëqenjen e 56.000 punëtorëve në sektorin publik. Ka uroj që kërkesa jonë të hasë në mirëkuptim, sepse ne kemi arsytu me arsytim të plot, bëtë fjalë për 56.000 punojës të Republikës Kosovës, cilët punojë në sektorët publike, dhe thomë të drejtëm pa ka qenë ndishme në atë moment kërë mërë vendimi që të pezullohet ligji për paga, sepse të gjithë e kishim prejtë një aprovim të këti ligji, të thotë të gjithë e kishim atë bindjen se më në fund të bërë një ligji cili do të precizon pagën dhe koeficientin në kuadrë të punës të cilët ne e bëjmë. Jo vetëm në policinë e Kosovës, mirë po në të gjitha digasteret ku faktikisht janë shërbysit publik dhe ata civil. Jasharaj dhe Kamberi thonë se këthimi i ligjit të pagave në pikën zero do të linë të Kosovën pa ligjë të pagave. Më mirë të filloj me një ligjë që nuk është kriti mirë, se sa të këthejemi në zero, unë po thëmë, po këthejemi në zero, ligjë të pagave nuk do të ketë, nga se po thëmë të gjitha sindikatat nuk janë të pajtuara me ligjin ekzistues, por përshka që të caktuara kanë arrit marveshe dhe janë pajtuar me këtë si është tani. Po u këthy, atër edhe në arsim do të ketë kërkesa krejt tjera. Se qëfar do të bëhet pas nëse vetëm kjo kundështohet të të dhe këthejt edhe njëherë në rishqyrtim në qeveri, atër e sigurisht që urojt të mëzdarin gjërat nga kontroli, sepse tensionet janë shumë të lartë dhe pakinacit janë të pa fundme, të po që ndoshta nuk i kanë edhe kushtet tjera elementare, kjo ishte një ndër ato mbështetit kryesore dhe elementare që ishte për këta punojës. Më 12 vjetor të vitit të kaluar, gjykata kushtetuese ka marrë vendim të apezulloj ligjin për paga deri në muajin mars. Kjo për shkak se institucioni i avokatit të popullit i ishte drejtuar kushtetueses duke kërkuar interpretim për ligjin e pagave, me që kishte pranuar 35 ankesa nga subjektet të ndryshme të sektorit publik ndaj këti ligji.